Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim pohon se pavarësisht rritjes ekonomike gjatë vitit të fundit, shkala e varfërisë mbetet ende e lartë. Kështu e vlerëson ecurinë ekonomike të Shqipërisë në raportin e fundit të publikuar, tranzicioni për vitin 2023-2024. Në kushtet aktuale kur niveli i varfërisë është i lartë, BSH drejton vëmendjen tek ndihmat sociale. Është e nevojshme rritja e efikasitetit dhe ndihmës sociale, duke përfshirë një sistem të indeksimit vjetor të përfitimeve ekonomike dhe të aftësisë së kufizuar. Marrëdhënie tregtare të ulta, inflacioni i lartë i vazhdueshëm, por dhe politikat e shtrënguara monetare, sipas BSH, por shkaktojnë ngadalësimin e rritjes ekonomike për 2023-in. Banka Europiane këshillon kujdes të shtuar ndaj kursit të këmbimit, ndërsa pas fuqizimit të lekut shën nivelin rekord të turistëve, remitancat, por dhe investimet e huaja direkte. Risku financiar dhe i kursit të këmbimit duhet të monitorohet me kujdes. Sektori financiar është likuid dhe i qëndrueshëm, por duhet mbajtur vigjilencë në dritën e ngadalësimit ekonomik dhe të politikës monetare më të shtrënguar. Duke analizuar sistemin e taksave, Banka Europiane ndalet tek disa sugjerime. Qeveria duhet të ulë më tej detyrimet e prapambetura, të rrisë raportin e të ardhurave tatimore dhe të përmirësoj përputhshmërinë, duke përfshirë ligjin e miratuar së fundmi për tatimin mbi të ardhura. Zhvillimi në sektorin e turizmit të përkthyer dhe në shifra e të ardhura më të larta, BSH konsideron një performancë të mirë për vendin.